Ndonë është pak kilometra nga qyteti i Vlorës, Orikumi nuk ka të njëjtin fat me të, ku ndërtohen pedonali dhe do ketë investime. Qyteti Orikumit është lënë tërësisht pas dore, ku për shkak të mungesës së ujit të pishëm dhe energjisë elektrike, banorët po largohen masivisht drejt emigrimit. Çfarë probleme Orikumi është për i vret? I kanë kthyer kurrizin në këta të mëdhej të qeverisë Orikumit. Drita nuk kemi. Më punon djali, bën bukët, nuk ka korrent. Ikin. I dritave të problem. Ujë këtu ka plot, Orikumi mbytemi, s'kemi ujë. Ujit me buljesh. Zona deri para 10 vitesh gumëzhinte nga zhurmat e fëmijëve, ndërsa tani shkollat e qytetit po shkojnë drejt mbylljes. Këtë vit shkollor, numri i nxënësve të arsimit 9-vjeçar dhe të mesëm është ulur tërësisht. Sipas drejtorive të këtyre shkollave, vitin e kaluar në shkollën Hasan Pulo kishte 32 gjimnazist, ndërsa këtë vit numri është reduktuar në më pak se 25 nxënës. Banorët thonë se bizneset e tyre po falimentojnë për shkak të mungesës së fuqisë blerëse. Kam furrën e bukës dhe pjesën e mollirjes që bluaj gruri. Problemi që ndron mos investimi, momentin ti ke një vijë bregdetare skandaloze, 30 vjet pa vënë dorë, çavën asfaltin e lanë shumë, të vinë të turp, koshat e perave nuk hiqeshin. Ka pasur fare, se s'kishte. Më thënë, më vjen turp mua, flëgjumë kanë qelsat e kashës të këtu, s'ka asnjë gjë në dorë. Në 2014 nga marrë dhurun këtu Orikumi kishë njerës, kishte njerës, kurse sot jemi në shirtë fatit. Kushtet ku ndodhet sot Orikumi, largimin nga qyteti si variant nuk e shikojnë vetëm të rinë, por edhe të mushuarit, pasi si pas tyre, kjo zonë po shkon drejt degradimi total. Ka nikur në emigrim. Qfar i ka të të? Ja, unë do i ke nike jam. Edhe ti do larguash? 10 vjetë qare në të asot pashaport, ne kam marë sot. Do t'i ke do larguash edhe ti? Do larguen, po e kam të vështirë. Po pse? Mosha jonë, se në larguen ti fëmit. Edhe nuk... Qka ka ndikuar që të largohen njëzit? Papunësia? Na papunësia, na fukralëku, na shtrënjësia, na të gjitha. Vitet e tjera banorët thonë se kishin mundësi të përfitonin të ardhura nga turizmi, por gjatë dy viteve të fundit nuk ka më as turist që vinë për të pushuar në këtë zonë.